Apo din, se unë e kom dek për qësi seneve. E di. Edhe të ato foto që i qitë, për shembull, ti me ta, unë zdiku i thashun me shoqe, as me vëzdia me familja, kom foto që shto që ka shumë. Se është, ato evente janë diçka që pak njerëz i arrin. Edhe, do më thonë, unë kur e kom thonë që ato ndrën tem, se këtë çka duhesh më nominu në Grammy, mu qatë shumë ka prek fjala Po, të shkon jote ti, që po. ki thonë, je ka dream big, se edhe ti do më thonë, ti nashta as nuk i dream big, Kur? po qërë ku je. A më Do tash më thonë që qa ki bo. A ma do më thonë më të nalë shtëm. E për qitane veç... Kur kam qa veç- hupur në mas shumë ti? Ku ki hup? Po. Kur i kam kallëzu njerëzit 2 vjetë se jam kingu, kam arrit, këta kam arrit. O shumë energji e keqe. Bravo, unë e pe Mja kallëzu diku në Ludo, dream. Ludo, unë për qëta për big e kanë ditë shumë pak veta. Unë kom qef njerëzit senet mja u servu. Qa është? A din ondrën edhe kështu po, nëse ti e kallëzon një ondër, Po, nuk ka, gjithmonë nuk ka dalë në kontra. nuk ka, po ti e ka e kallëzon, nëse ka thu që e jetu e bo. Unë nuk e foli këtë sen për shembull me shumë me njerëz. Se pe di, a di ç'është kjo punë? Unë e kom vrejt një sen, e këna foli edhe një ditë me Tonin.